Përshëndetje të gjithëve, un jam sipër arbitri dhe bashkë do të jemi në ABC Live, nisim këtë hapësirë informative me informacionet kryesore. Në fakt ditën e sotme zhvillohet provimi i fundit, ai lëndës me zgjedhje nga maturantët. Për një përmbledhje të gjithë situatës, meqense edhe ditën e djeshme kanë dalë rezultatet e provimit të gjuletërsisë, do të lidhem me kolegen Aigena Korbi. Aigena, të përshëndes. Nëse mund të thua, është pak të një përmbledhje, sa maturant bëhet fjalë në total në të gjithë Shqipërinë që i nënshtrohen testeve të maturës, sot nisë provimi, nisë në orën 10, përfundon në çfarë ore? Sa po ka nisur testi i tret i maturës shtetërore, i fundit, bëhet fjalë për lëndën me zgjedhje, në të gjithë vendin janë rreth 30.000 maturant që japin këtë provim, është një test që jep më tepër besim maturantëve, është një test cilin ato e konsiderojnë më pranë vetes, pasi bëhet fjalë për një lëndë që ata e dëshirojnë, i jep mundësi edhe për të nisur studimet e larta, përgjithsisht referuar dhe viteve të tjera, lënda më e pëlqyer ka qenë biologjia, pasi një pjesë e mirë e maturantëve pëlqejnë degët e shëndetit, mjekësi, infermieri, stomatologji, farmaci për të ndjekur universitetin, por pas biologjisë dhe kimisë, për shembull, që janë lëndë që të japin një dorë për të vazhduar mjekësinë, kemi lëndët shoqërore, ata që janë zgjedhur më tepër nga maturantët. Testi sapo ka nisur, siç thash më herët, do të zgjasë rreth 2 orë gjysmë. Pritet që maturantët të lënë klasat dhe të dalin rreth orës 12:30. Teza ashtu si dhe më herët është hartuar sipas niveleve të ndryshme të vështirësisë, për të dhënë mundësi të gjithë maturantëve të plotësojnë dhe të marrin rezultatin e merituar. U ndodhem në gjimnazin Qemal Stafa këtu në Tiranë, provimi po zhvillohet në korridore, pasi ndryshe nga vjet, këtë vit rregullat e maturës kanë ndryshuar dhe përdoren hapësira më të gjëra për të zhvilluar provimin me qëllim që maturantët të jenë larg njëri tjetrit dhe të mos kenë mundësi komunikimi. Këtë vit, ndryshe nga vjet gjithashtu, për nxënësit me aftësi ndryshe, është përgatitur dhe është hartuar një tezë e veçantë për t'i dhënë atyre mundësi që të shprehen dhe të vlerësohen sipas asaj që ata mund t'i japin. Aigena, ne thuaj se çdo vit gjithë një pak minuta para testit apo pak më pas, del teza e fotografuar dhe histori episodet të tila. Si vjetë pak të në qëfar ka ndryshuar, për flasë për nga anën e organizimit apo edhe mbarvajtis, që të mos kemi episodet tila, të tipit me kopje, me telefona, me kufje, apo metodat tjera që ka gjetur edhe më herët maturantët për të kopjuar? Në fakt, rregulloria e maturës nuk lejon që maturantët të paraqiten në klasë me telefona, gjithashtu dhe administratorët e procesit nuk mund të mbajnë telefona gjatë administrimit të provimit, derisa maturantët të lënë klasat. Megjithatë, kjo nuk ka mundur që të ndalojë në dy provimet e mëparshme, në atë të gjuhës së huaj, në testin e letërsisë, por edhe në testin e matematikës, ndonëse pak më vonë, të dalë teza jashtë, të fotografuar. Nuk dua të paragjykoj procesin e sotëm, provimi sapo ka nisur, megjithatë ne jemi interesuar pranë Ministrisë së Arsimit për provimet e mëparshme dhe sipas ministres nuk ka prova që kjo tezë që është ka dalë jashtë, të fotografuar, është rikthyer në klasa për të favorizuar një apo dy maturant dhe kjo do të cënonte procesin. Megjithatë, sigurisht pavarësisht rregullave më të rrepta, as këtë vit nuk e ka shpëtuar dalje së tezës, nuk ka shpëtuar dalja e tezës jashtë dhe kjo kërkon një administrim më të rrept. Pavarësisht se 7800 mësues në të gjithë vendin janë angazhuar për ta mbikëqyrur të gjithë procesin. Ditën e djeshme donë rezultatet e testit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, që duhet të nga 30.000 maturant pati shumë pak ekselent. Çfarë mund të themi, çfarë interpretimi mund të japim këtyre vlerësimeve, notave që dolën ditën e djeshme? Bëhet fjalë vetëm për 15 maturant ekselent, që janë vlerësuar me 10 absolute. Kemi 424 gjimnazistë që kanë mbetur në këtë provim. Kemi një kalueshmëri prej 98% dhe një notë mesatare 7.3. Edhe këtë herë, ashtu si vitet e mëparshme, rezultatet kanë treguar që maturantët në Shqipëri njohin më mirë gjuhët e huaja sesa gjuhën shqipe. Kjo referuar notave që ata kanë marrë pasi
ishte dukshëm rezultati me notën, vlerësimi me notën 10 më i lartë në gjuhët e huaja, nuk bëhet fjalë vetëm për anglishtën, sepse anglishtja ishte gjuhë e parë vetëm në një pjesë të shkollave, por edhe për frëngjishtën, gjermanishtën dhe të tjerë. Në këtë provim, vetëm 10 maturant janë vlerësuar me 10 vetëm 15 maturant janë vlerësuar me 10 absolute, duke treguar një shifër shumë të ulët për të gjithë maturantët në të gjithë Shqipërinë. Dhe këti provimi janë nështruar rreth 27.000 maturant. Kur flasim për krahasimin paktën me një vit më parë, si qëndrojnë këto paktën për dy testet e para, të gjuhës angleze po edhe të gjuhës shqipe dhe letërsisë? Si qëndrojnë, më mirë si vjet apo vitin e shkuar? Po të flasim për provimin e gjuhës shqipe dhe letërsisë dhe të marrim në përgjithësi notën mesatare, sepse notat nuk janë vetëm absolute, janë të përshkallëzuara dhe them këtu për shembull nga nota 9 në 9.9 dhe nga nota 9 deri në 9.5 konsiderohet 9 dhe nga nota 9.5 dhe lart më pas mund të vlerësohet me 10, por jo 10 absolute. Dhe nëse do ta llogarisim kështu siç e llogarit Ministria e Arsimit, kemi një rezultat më të lartë se vjet, por në absolut, 10 absolute, sigurisht që shifrat janë më të ulta. Dhe nota mesatare që ndronë pothuajse në të njëjtat nivele, kjo sa i përket gjuhës shqipe. Ndërsa, për gjuhët e huaja, ashtu si që kanë treguar dhe vite më herët, maturantët paraqiten më mirë se sa në gjuhën shqipe, por me gjithë të rezultatet krasuar me vjetë dhe këtë vit kanë qënë më të ulta. Edhe diçka të fundit, Agena, ku flasi për numrin total të maturantëve, gati 30.000 maturantë të cilët janë nështruar testit këtë vit. Janë të shumë të faktorët, arsyet, shkaqet që i çojnë maturantët në rritje të numrit apo uljet numrit, qoftë emigrimi, apo qoftë lëvizja e shkollave, emigrimi i brëndshëm, apo arsyet të tjera përse nuk e ndjekin shkollën. Çfarë trendi ka ardhur nga vitet e kaluara dhe deri më sot për pjesën e numrit të përgjithshëm të maturantëve? Kemi një rënje sigurisht të numrit maturantëve që zhvillojnë studimet në Shqipëri. Kjo është për shkak sepse edhe në arsimin bazë, edhe në atë, domethënë duke filluar që nga klasa e parë deri në klasën 9, numri i nxënësve është reduktuar, kjo për arsye të ndryshme, siç the edhe ti. Një pjesë janë zhvendosur me familjet jashtë vendit, ndërsa numri i lindjeve ka rënë dhe kjo ka të bëjë me shkaqe të ndryshme sociale. Por theksojmë se edhe këtë vit numri i maturantëve në Shqipëri është reduktuar. Kemë më pak maturantë që i nënshtrohen provimet këtë vit se sa vjet. Megjithatë në absolut shifra do duhet të përditësojmë më herët dhe kjo sipas rezultateve që neve na publikon Instituti i Statistikave që është burim i zyrtar më i besueshëm në Shqipëri. Agena, faleminderit për këtë raportim dhe i urojmë suksese të gjithë maturantëve në provimin e fundit. Ndërkohë ne do të kalojmë në të tjera zhvillime. Heshtja për fatin e Ervis Martinaj ka kushtuar 2 vite e 10 muaj burgje të Onlamit. Ish polici që shoqëroi në ditët e fundit përpara se ai të shpallej zhdukur. Gjykata e Lezhës se ka gjetur fajtor për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, ndërsa Lami ka përfituar ulje të dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Gjykata e Lezhës ka dënuar me 2 vite e 10 muaj burgje të Onlamit. Ish efektivin e policisë që shoqëroi Ervis Martinaj para se ai të raportohej i zhdukur. Lami u gjet fajtor për veprën penale shpërdorim detyre. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, ati është ulur 1/3 e dënimit. Ish efektivi forcave operacionale u arestua në gusht të vitit të shkuar nga policia e Lezhës gjatë hetimeve për zhdukjen e të shumëkërkuarit. Hetimet zbuluan se Lami kishte ndihmuar Martinajn të aratisej, madje rezulton ndër kontaktet e tij të fundit. Akuzat se ka lidhje me zhduken, Lami i ka mohuar. Para gjykatësve, ai ka thënë se me Martinajn është njohur 10 vite më parë, por e takoi rastësisht në Tiranë pak ditë para se ta shoqëronte për në Durrës. Ervis Martinaj, i njohur si bosi i lojrave të fatit, rezulton i zhdukur prej gushtit të vitit 2022. Ishin të afërmit e tij që denoncuan në polici humbjen e kontakteve me 41 vjeçarin,
i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar, pasi Nureddin Dumani e akuzoi atë se i kishte premtuar 500.000 euro që dhe ekzekuton të rivalin e ti, Endrit Dokle. Tre shtetas britanik duke përfshirë dhe një nën të re mund kalojnë pjesën tjetër të jetës së tyre në Burg, në Shqipëri, si persona të përfshirë në vrasjen e biznesmenit Ardian Ikulaj në Shëngjin. Kështu shkruan e përditshmja britanike Daily Mail, rreth procesit e ekstradimit të personave të kërkuar nga drejtësia shqiptare. Të arrestuarit kanë mohuar autorsinë, ndërsa seansa për ekstradim do të zhvillohet në muajin nëntor. Tre shtetas britanik me shtyrë dhe një nën e re, një djalë 7 vjeçar, rrezikojnë të dënohen dhe të vuajnë dënimin në Shqipëri për vrasjen e biznesmenit Ardian Ikulaj në 19 prill në Shëngjin. Sipas të përditshmes britanike Daily Mail, këta persona në bashkëpunim me shqiptarin me pasaportë angleze, Edmond Haxhia, kanë organizuar vrasjen e Nikulajt dhe rrezikojnë dënimin me të paktën 31 vite heqëlirie. Sipas të përditshmes britanike, në një artikull mbi procesin e ekstradimit, vendimi pritet të jepet në muajin nëntor. Në artikull thuhet se sipas hetuesve shqiptar, Edmond Haxhia kontaktoi me Harit Bridgman, Stefan Hunt dhe Thomas Mitan për të ndihmuar në planin për të ekzekutuar biznesmenin Ardian Nikulaj. Me njëherë pas vrasjes së Nikulajt në lokalin e tij, shtetasit britanik bashkë me portugezin Ruben Saraiva, që kreu edhe vrasjen, janë larguar nga Shqipëria, por prokuroria e Lezhës kërkon të ekstradojë ata për t'i gjykuar për vrasjen në Shqipëri. Dosja në gjykatën e Westminsterit, ku po shqyrtohet kërkesa për ekstradim, tregon se të afërmit e Edmond Haxhis dhe Ardian Nikulaj ishin përfshirë në një gjakmarrje disa vjeçare. Pak ditë pas ngjarjes, policia identifikoi dhe shpalli në kërkim autorët. Edmond Haxhia, që organizoi dhe vrasjen bashkë me tre shtetasit britanik, u arrestuan në Angli, ndërsa portugezi Ruben Saraiva u arrestuan në Marok. Autoritetet shqiptare kanë kërkuar ekstradimin e tyre drejt vendit tonë, edhe pse të arrestuarit kanë mohuar përfshirje në vrasjen e Nikulajt. Një tjetër serb është arrestuar për sulmin e gazetarëve gjatë protestave në veri të Kosovës. Policia njoftoi se është vënë pranga një banori i Leposaviçit, i dyshuar për agresion, i cili do të përballet me drejtësinë. Ky është i treti arrestuar për dhunën ndaj gazetarëve gjatë protestave të serbëve në komunat veriore. Kokëvërësia e Albin Kurtit po e lë Kosovën pa aleatë, shkruan media gjermane duke analizuar përplasje dhe kryeministri të Kosovës me partnerët perëndimor. Ata thonë se Kurti nuk e gëzon mbështetjen e SBA dhe BE dhe një ndër arsyet është ndjekja e agjendës së tij personale lidhje me konfliktet në veri të Kosovës. Kosova jashtë loje, ky është titulli një artikulli nga gazeta gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung, e cila analizon historinë gjatë të konfrontimit që ka kryeministri kosovar Albin Kurti me aleatët perëndimor. E përditshme gjermane shkruan se kokëforësia e liderit të qeverisë së Prishtinës po dëmton Kosovën dhe do të vijojë ta dëmtojë për një kohë të gjatë. Albin Kurti sipas saj e ka humbur mbështetjen e SBA-s dhe të Bashkimit Evropian për Kosovën, sipas analizës së Reinhard Wesserit, i cili thot se Serbia, pavarësisht se nuk ka ndryshuar qëndrimin e saj dhe ka penguar zgjidhjen e konfliktit me fqinjin, nuk është ajo që shihet si një vend që prish punë në Bruxelles dhe në Washington, por ky vend është Kosova. Neue Zürcher Zeitung, një tjetër gazetë perëndimore, në artikullin e saj me titull BE vendos sanksione kundër Kosovës, shkruan se Brukseli po shtrëngon vidën për Kosovën, e cila nuk pranon të ndryshojë qendrim. Brukseli dhe Washingtoni zemërojnë që Kurti në konfliktin për veriun e Kosovës ndjek agjendën e tij. Menaxherët perëndimor të krizës e dinë se çdo ditë më shumë rritet rreziku i përshkallëzimit. Me masat e tyre ata duan ta vendosin Kurtin në një presion të madh që të organizojë zgjedhjen veri dhe të paraqesë propozimin për themelimin e bashkësisë pjesërisht autonome të komunave me shumicë serbe. Gjithsesi Kurti njihet si njëri që nuk i ikën konfrontimit. Megjithatë, sipas gazetës gjermane, kryeministri i Kosovës nuk mund të qëndrojë gjatë pa vepruar bazuar në kërkesat që vijnë nga Washingtoni dhe Brukseli. Prishtina është një plan afatgjatë ekonomik dhe diplomatik që varet nga perëndimi, shkruan Neue Zürcher Zeitung. Oliver Jens Schmidt, historian për Europën Jug-Lindore, u shpreh për një radio gjermane se Kosova nuk pranon themelimin e bashkësisë. Sipas Schmidtit, qeveria kosovare i trembet jo pa të drejtë asociacionit, pasi mendon se në këtë mënyrë do të krijohej një lloj shteti serb paralel në territorin e Kosovës. Sipas Schmidtit, me asociacionin në veriun e Kosovës do të kishte komandë Beogradit për një pjesë të popullsisë që jeton në Kosovë. Për sa i përket tensioneve në veri të vendit, platforma Euroactive i kushton vëmendje deklaratës të presidentes slovene për më shumë dialog mes Prishtinës dhe Beogradit.
Albin Kurti thot se qeveria e tij po bën të gjitha përpjekjet për lirimin sa më parë të tre policëve të arrestuar nga forcat serbe. Sipas Kurtit, shefi i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd pritet të vizitojë ata gjatë kësaj jave. Në një deklaratë, Kurti përsëriti apelin ndaj ndërkombëtarëve për ta dënuar këtë ngjarje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi për mediat se javën e ardhshme shefi i zyrës ndërlidhëse mes Prishtinës dhe Beogradit, Jetish Jashari, do të udhëtoi drejt Serbisë për të takuar tre efektive të policisë së Kosovës që u arrestuan nga forcat serbe. Kreu i qeverisë bëri thirrje që ndërkombëtarët të dënojnë atë që ai e quan agresion të Serbisë. Kurti tha se po bëhet gjithçka që është e mundur për lirimin e tre efektive të policisë. Kemi duke bërë gjithçka që ata të lirohen sa më shpejt të pacënuar, ndërkaq në anën tjetër i ftojmë edhe një herë faktorët ndërkombëtar që ta dënojnë agresionin e Serbisë. Sipas të gjitha gjasave, në bazë të lajmeve që kemi, në fillim të javës që vjen, ambasadori Jetish Jashari, i cili përndryshe është shef i zyrës ndërlidhëse në Beograd të Kosovës, do të arrijë të vizitojë këta tre policë. Për tre policët e Kosovës që u arrestuan nga forcat serbe më 14 qershor, gjykata e lartë në Kravel vendosi të premten që t'i lërë në paraburgim. Mbitarë ndojnë akuzat për prodhim, posedim, bajtje dhe trafikim të armëve dhe lëndëve plasëse. Sipas kodit penal në Serbi, këto vepra penale dënohen deri në 12 vite burg. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar si dhe disa aleat perëndimor kanë bërë thirrje ndaj Serbisë që të lirojë menjëherë tre policët e arrestuar. Edhe Aleksandar Vučić, njësoj si Albin Kurti, paralajmëron bojkot Brukseli dhe tryezës së dialogut me Kosovën. Presidenti serb tha se nuk do të ulet me Albin Kurtin pa u liruar serbët e arrestuar në Kosovë. Vučić deklaroi se ndërkombëtarët po i bëjnë presion të vazhdueshëm për të liruar tre policët e Kosovës. Nuk kam dërmend të ulem në tryezën e dialogut derisa serbët e arrestuar të lirohen. Kjo ishte ajo çfarë deklaroi presidenti serb në një fjalim drejtuar kombit të tij këtë të diel. Njësoj si kryeministri i Kosovës Albin Kurti, edhe Aleksandar Vučić deklaroi se nuk dëshiron të shkojnë në Bruksel duke bojkotuar kështu përpjeket për dialog nga ndërkombëtarët. Mendoj se është e kotë të kem një bisedë me një njerëz që nuk ka dashur të flasë kurrë. Nëse do të shkojmë në Bruksel apo jo, për këtë gjë unë do t'ju informoj 24 orë përpara takimit. Ne do të marrim vendimet tona, do të respektojmë vetëm atë që i kanë premtuar komandanti Rastuci dhe sekretari të NATO-s Jens Stoltenberg. Sa i përket dialogut, ai është krejtësisht i pakuptimt. Presidenti serb deklaroi se vendi i tij po përballet me presion nga të gjitha anët për të liruar tre efektivët e policisë Kosovës që u arrestuan nga forcat serbe. Aleksandar Vučić ripërsëriti edhe një herë se forcat e vendit të tij nuk e kanë kaluar kurrë kufirin dhe deklaroi se kanë ftuar Euleksin që të kryej hetime mbi këtë gjë. Ne i kemi dërguar edhe një letër Euleksit. Mendoj se kemi qenë të drejtë në raportin ku kanë marrë gjithçka për arrestimin e tre agentëve special. Policia serbe u ka shkruar se pjesëtarët e policisë së saj janë të gatshëm t'i nënshtrohen analizës poligrafike. Organet tona nuk e kanë kaluar asnjëherë vijën administrative. Nëse e kalojnë, nuk do të kthehen më. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk i ndali akuzat ndaj kryeministrit të Kosovës, duke akuzuar atë se është ai që kërkon luftë dhe po dhunon serbët në veri. Presidenti serb deklaroi se edhe perëndimi është në dieni të kësaj dhune dhe vijon të lejojë gjëra të tilla. Kosova ka përpara një sfidë të vështirë në rrugën e saj të integrimit. Tensioneve të fundit Albin Kurtit me diplomacinë e Bashkimit Evropian do të shtohet pas një korrikut edhe marrja e presidencës së radhës së Unionit nga Spanja, një vend që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Të dy këto faktor mund ta vështirëson më tej procesin. Duke nisur nga një kurriku i këtij viti, rrugtimi i Kosovës sa i përket ndërsimit të saj në Bashkimin Evropian pritet të jetë sfidues. Kjo jo vetëm për shkak të tensioneve të fundit në veri, por edhe për faktin se presidencën e Bashkimit Evropian për 6 muaj të ardhshëm e merr Spanja, një vend që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Megjithatë, Fitore Pacolli, deputete e Lëvizjes Vetëvendosje dhe njëkohësisht antare e Komisionit për Punët e Jashtme dhe Diaspor,
Deklaron se Spanja pritet që të ketë një qasje të drejtë ndaj Kosovës. Tani nëse qasja është drejtë, pra ka shi se cilit shtetë cili ka apliku për antarësim në Bashkimin Evropian, atëhere qasja do tjetë në përputhje me punë që bënaj shtetë. Pra nëse Kosova po punën aktivisht që të vendosë regull dhe leqë, të forcoj sistemin e drejtsis, të bëj atë sa më të pavarë që tjetë mundur, të thëlloj demokracin, atëhere nuk ka logik që sjellë jashtë Spanjës, të jenë ndryshe pavarësisht asaj që Spanja nuk e një Kosovën. Skeptike për avancimin e vendit nën presidencën spanjolle është kryetarja e Komisionit për Integrim Evropian, Rezarta Krasniqi. Deputetja e LDK-s deklaroi se Spanja ka qasje agresive ndaj Kosovës dhe se nga ky vend mund të pritet gjithçka, sidomos në situatën aktuale të tensionuar mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Është e pritshme gjithçka nga Spanja dhe nga gjitha shtetet tjera, mi për Spanja ju e dini që ende nuk e një Kosovën, që njështë këmi pa asnjë lobim. Kjo qeveri ka qenë pa strategji, pas një plan në arenën ndërkombëtare. Mirë po, one ende shpresoj dhe besoj që kryeministri Kurti do të ulej dhe të bisedoj me SBA-n dhe Bashkimin Evropian në mënyrë që mos marrin sanksione. Edhe Durajeti Meri, njohur si marrëdhënieve ndërkombëtare, deklaron se Spanja do të vazhdojë të ketë qëndrim hezitues ndaj Prishtinës përgjatë presidencës së saj në Bashkimin Evropian. Sipas Merit, muajt në vijim nuk pritet të sjellë ndryshim mbi qasjen e Brukselit ndaj Kosovës. Natyrisht që Spanja është një nga vendet më sqnjuese, po përveç se është një nga këto vende, vazhdon akoma të jetë një nga vendet më kritike, do të ja për çështjen e pavarësisë së Kosovës, natyrisht ai ka shqetësime të brendshme. Diplomacia kosovare duhet të vazhdojë akoma të luajë rolin e saj për të treguar se këto janë dy raste të rëndësishme të ndryshme. Spanja do të vazhdojë akoma të ketë këtë qëndrim hezitues, por duke qenë kryesues i Bashkimit Evropian, ai nuk sillet vetëm si Spanjë, por si dhe të si politike jashtë për Bashkimin Evropian. Nuk pres ndonjë ndryshim rënjësor të kursit, por nuk është se pres edhe ndonjë ndryshim të jashtëzakonshëm pozitiv të Spanjës në raport me Kosovën. Bashkimi Evropian ka kërkuar Prishtinës zyrtare uljet më njëherëshme të tensioneve në komunat e veriut dhe tërheqjen e trupave të policisë nga atje, duke paralajmëruar për masën ndëshkuese. Në një situatë të tillë kur tensionet e Kosovës me aleatet e saj perëndimor janë në nivele të larta dhe pasmarrjes të presidencës së Bashkimit Evropian nga Spanja, e cila nuk një pavarësinë e Kosovës, ka pak gjasa që aplikimi i Prishtinës zyrtare për statusin e vendit kandidat të shqyrtohet nga Brukseli brenda këtij viti. Shkëputemi vetëm për pak, drejtemi sërish në ABC Live. Dhe më rikëthyre në ABC Live, ndalimi në të tjera zhvillime, mira qytetarët Kosovës vazhdojnë të vinë drejt Shqipërisë për pushime në bregdet, sidomos në fundjavë, në Morin, pati ratë dëgjate automjete që hynë nga Kosova. Me gjithë thirrjet për bojkot të bregdetit shqiptar, pas anullimit të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive nga ana e kryeministrit të Rama, kosovarët nuk e braktisin plazhet tona. Tensionet e rritura në Kosovë, gotë e fundit dhe qëndrimet pro-përëndimore të qeverisë Tiranës kanë nxitur dhe reagime ekstreme. Albulena Mehmeti e vetë vendosje si bëri thirrje pak ditë më parë qytetarve kosovar të bojkotojnë Shqipërinë dhe bregdetin shqiptar. Vetëdijesimi i shqiptarve në Kosovë duhet të ngrihet, duke e bojkotuar rivjerën e Shqipërisë për këtë vit. 13 marrëveshjet e pezulluara ishin për qytetarët, jo vetëm për kryeministrin. Të bashkuar jemi më të fuqishëm. Por fundjava ka sjell dyndjet e kosovarëve drejt Shqipërisë. Vetëm në dy ditë, më shumë se 16.000 qytetarë dhe 9.200 automjete kaluan kufirin nga Kosova drejt Shqipërisë. Ja, pushime të shkurtë, shumë 4 ditë, 5 ditë. Më ma shumë, vesh këte në fund vikendi, vikend nuk të të mbrapa, për mu ma mirë s'ka. Edhe që 20 e kusur vjetën që tërkun pushim zbaj, se prapë, së më lenë gjaku me u thushtë të tërkuna, po me shkutirë, së mujë, zemra e donë, edhe mëse dashtë mendje, e mëse dashtë fjallë të gazete dhe tjune banalista, analista, zemra e me donë, për ata se këshyri, hiqë asë më interesonë. Ma mirë s'ka qysh, për të se s'ka, më më dalisë, për neve se egziston këpi, edhe s'do të me të zgjistu, edhe fatmisisht edhe edhe mu hje kretë, mos me pashtu as të shejat, isha Allah vjena dhe ditë, besoj që i ka marrë. Të dalim një vizit dhe në Shqipëri, vizit ditore, fundjavë. Po, familje, shoqëri, familje ma shumë, vizit.
me anë një drek, edhe më këthuj prapë, kismet, në brami. Mirë, mirë, kufi fare, s'ka as kontrol, as i gjanë. Kalun në brenda sekondash, shumë mirë. Kufi veç formalisht, sa e vrejt e unë, po nuk është era parë, është gjithë më kështu. Si duket, Tirit Albulenës, se cila dhe ajo e ka emrin nga një zonë e Shqipërisë, nuk i ka dëgjuar njëri. Nuk është një lojt bështirje për të bojkotuar plazhet e Shqipërisë si ushqimet e importuarat të Serbisë. Shqiptarët janë vëlezër dhe kjo nuk varet nga kush është në pushtet në Tiranë, e aq më pak në Prishtinë. Saranda është një nga perlat e bregdetit shqiptar që tërheq mira turist. Ajo frekuentohet çdo verë nga të huajt që mrekullohen nga plazhet dhe mikpritja e shqiptarëve. Java e mbushur me aktivitete kulturore, artistike dhe turistike ka kulmuar në Sarand me hapjen e sezonit turistik. Me një koncert në shëtitorën Buzdetit, qytetarët jugor nisin zyrtarisht mikpritjen e mira pushuesve. Saranda e ka filluar sezonin shumë herët, nuk pret çeljen zyrtare dhe unë duhet falenderoj të gjithë aktorët dhe faktorët që bëjnë biznes dhe bëjnë turizm në Sarand. E jam në Sarand, Saranda ju mirpret. Turistët nga shumë vende pëlqejnë Sarandën për të kaluar pushimet e tyre. Ata ndihen të mirëpritur nga shqiptarët, por edhe të mahnitur nga brigjet jugore. Më pëlqeu shumë Shqipëria, jam shumë e lumtur këtu. Ju jeni njerëz shumë të mirë, shumë bashkëpunues. Keni plazhe dhe natyrë fantastike, të mrekullueshme. Gjithçka këtu është mrekulli. Ndihem e mirëpritur këtu, jam rrethuar mjaftueshëm dhe shpresoj të kemi një udhtim të dytë për këtu sepse çdo gjë është shumë e mirë. Atmosfera për hapjen e sezonit ishte mrekullueshme. Jam shumë e lumtur dhe është era e parë që ndodhem këtu. Do shpenzoj 2 muaj këtu sepse burri im është shqiptar. Do jetoj në Durrës, por në Sarandë do rri vetëm për një ose 2 javë, por do kthehem këtu çdo vit sepse burri im është nga Durrësi. Po e shijoj shumë atmosferën sonte, shijoj vendin dhe e dua Shqipërinë. Hotelet dhe strukturat e tjera akomoduese në Sarandë janë bërë gati dhe kanë nisur të presin pushuesit e parë për këtë verë. Këtë vit numri i turistëve që do të vizitojnë Sarandën për gjatë verës pritet të jetë më i lartë se vitet e shkuara. Dhe përfundon këtu ABC Live, për çdo informacion ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit. ABC News e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Bashk do të qemi sërish, vetëm pas pak në Shqipëria sot.